Në një dokument që disponon report të vë, rezulton se Shkëlzem Berishës i kanë kaluar në llogarin bankare rreth 200.000 euro, vetëm 6 ditë pasi Noel Kalaj ka tërhequr 7 milion euro nga një banke niveli të dytë. Noel Kalaj akuzohet se është sekser i finalizimit të marrëveshjes mes qeverisë shqiptare dhe ÇEZ. Ka dyshime të forta se shuma për 200.000 euro Shkëlzem Berishës t'i ketë kaluar nga Noel Kalaj, i cili parat i tërhoqi kesh. Në llogaritë e Shkëlzem Berishës, të cilat pohetohen nga Komisioni Hetimor, ka edhe transferta të tjera në vlera të mëdha. Për këtë qëllim, pohetohet edhe shtetasi Ismail Muleti, person i cili ka kryer transferta në drejtim të Shkëlzem Berishës. Ismail Muleti është një ndër shtetasit shqiptar të përfshirë në skandalin Panama Papers. Ndërkohë, nuk ka munguar edhe reagimi Shkëlzem Berishës. Ai përmes një deklarate përshtyp, është shprehur se të ardhurat në emër të tij janë të deklaruara dhe të verifikueshme. Edhe një herë ju bëjmë dije se të gjitha të ardhurat e mia janë fituar, deklaruar dhe tatuar në rrugë ligjore. Çdo gjë është transferuar në rrugë bankare brenda sistemit bankar shqiptar, mbi bazë kontratash dhe nuk kanë asnjë lidhje as me CEZ, as me persona apo kompani të lidhur me CEZ. Nuk kanë asnjë lidhje me fonde publike apo persona që kanë përfituar nga fonde publike. Në dijenin time asnjë nga personat apo kompanit me të cilat un kam pasur kontrata nuk ka pasur kur lidhje financiare me CEZ. Dia, Zotin Kalaj apo Zotin Ismailaj.